Prindët e mi nuk e pëlqejnë një djalë mu martu. Vetëm se është larg djali. Ama është fetar, çka më këshillon? Çka mi këshillu mas pari prindët e tu e jo ty. Pejgamberi alejhi salatu ve selam ka thonë, nëse ju vjen një djalë i cili apo me fenë edhe moralin e të cilit jeni të kënaqur, martojeni. Aq më tepër këtu që edhe ju dy keni gjetë mirëkuptim mes vete. Nëse nuk e bëni një gjë të tillë, do të bëhet fesad. Do të bëhet tollovi, përçamje, vjen te e keqja në fytyrë të tokës. Çka me bo? Ti. Mos hek dorë. A kam zgjidhje konkrete? Jo. S'kam. Kërkoj falje që s'kam zgjidhje konkrete. Por, mos hek dorë deri në maksimum përmes rrugëve hallall. Ja që ja s'ka. Ça me thonë? Këta prind duhet me rishiku qëndrimin e vet sepse e kanë qëndrim të gabuar. Allah ju udhëzoftë.